Mirema, të nderuar shikues, studente ekselencës të Universitetit Evropian Tiranës, shikues të ABC-s dhe të shtatësit. Ekonomia fort është burimi forcës së një shteti dhe kjo lidhje është një kash. Por për shqiptarët e fillim shekullit të shkuar lidhja ishte dy kashe. S'kishin shtet sepse s'kishin ekonomi, dhe s'kishin ekonomi sepse s'kishin shtet. Edhe kur shteti u bë, nuk mund të flitej fare për ekonomi. Shqipëria ishte akoma mesitare, ishte shpallur shteti pavarur, por i tilli ishte vetëm letër. Nuk ishte asgjë përveç dëshirës. Dhe në një shtet dëshiror, gjithçka tjetër është dëshirë. Në tre dekadat pasuese, Shqipëria nisi të bëhet. Kosova, në anën tjetër, e pabërë si që ishte, o shtyp edhe me shumë në varfëri. Rrëfimi dytë, ai i përmbysjes së madhe, nisë pas triumfit të nazifashizmit. Lufta klasave i dha fund kapitalit privat, gjithçka u bë e shtetit në mënyrë që ti kthej pastaj popullit. Të gjithë duhet të ishin të barabart sipas Enver Hoxhës, dhe me që mund të ishin të barabart në pasuri, të gjithë u bën të barabart në varfrinë e tyre. Në Kosovë përmbysja ishte kaut kundërt. Socializmi jugoslav që në qendër kishte idenë revolucionare për blokun e lindjes, atë vetë qeverisës apo vetë menaxhimit të punëtorve, nisi ta nxjerrë vendin nga mjerimi. Këtu nga mjerimi filloi dalë edhe Kosova. Deri në 90-tat, trajektorët mbetën të njëjta. Pas rënies së diktaturës, Shqipëria pa një fazë të mesme e bëri kapërcimin në shoqëri kapitaliste. Për dallim nga Kosova, që veç njihej me atë botë, këtu pastaj trandja ishte e stërmadhe, mos them që e papërballueshme. Gjurmët e këtyre përplasjeve, shëndrimeve dhe rrugëve historike i gjen kudo në përditshmërinë dhe diskutimet që ngrehen nga ato sociale dhe ekonomike që janë prezente si në Shqipëri dhe në Kosovë. Prandaj debati sotëm midis profesorit të ekonomisë Selami Gjepa, sociologut dhe ekonomistit, gjithashtu njeriu i cili është marrë shumë me shifra, edhe jashtë partisë, edhe mbrenda partisë, edhe mbrenda ideologjisë, Visari Umerit. Dhe ky debat ka për qëllim nxjerrjen në domenin publik të diskutimeve dhe mospajtimeve që zinë midis dy shoqërive, asaj shqiptare në Shqipëri dhe asaj shqiptare në Kosovë. Kjo këtu është, nëse largohemi nga ajo saksia, po themi që ka premisa raciste, që është shoqëri shqiptare, andej ne kemi pak edhe të tjerë që më shumë na bëjnë problem se sa që na ndihmojnë në ekonomi. Profesor Gjepa, mirë se erdhe. Mirë mbroma, faleminderit për ftesën. Visar, mirë se erdhe në Tiranë. Mirë mbroma, faleminderit. Para se të hym te ky shtjellim i çështjeve që unë u mendova me pak fjalë ta ndërtoj një historik të shkurtit të zhvillimit socio-ekonomik të shqiptarëve në të dy anët, megjithatë pyetja im e parë që zakonisht shkon, profesor, a mund ta bashkoj politika Shqipërinë dhe Kosovën, apo ekonomia mund ta shtyj politikën që të mendoj për ato? Së pari, të falenderoj për këtë emision, dhe unë mendoj që një nga çështjet më të rëndësishme që duhet fillojmë të diskutojmë është të njohim njëri tjetrin, sepse fatkesisht
pavarësisht që muret u shëmbën edhe Kosova fatmirësisht fitoi dhe pavarësinë, por unë mendoj që akoma nuk ekziston një njohje e plotë dhe reciproke, qoftë në planin e komunikimit personal, por pastaj edhe në kuptimin e politikave dhe ndoshta arritjes së programeve përbashkëta që mund të jetë ndoshta edhe një nga aspiratat më të rëndësishme për neve. Duke u referuar pak atij udhëtimi shumë të shkurtër historik që bët juve dhe më pëlqen kjo qasja historike në fakt, sepse kur shikojmë mbas në histori dhe historia na shpesh na ndihmon që të kuptojmë gabimet më shumë se sa për ndërtuara gjendën e ardhmes. Por ajo që është e veçantë është e para një shkëputja e perëndimit në fakt, sepse kur flasim për historinë moderne flasim për epokën e revolucionit industrial para fillimit të shekullit 19, sepse deri në atë periudhë normalisht ndoshta duhet bota duhet parë si një e tërë. Por mbas revolucionit industrial fatkeqësisht disa shoqëri mbetën shumë më brapa se sa ato që u zhvilluan. Dhe kjo prapambetje është karakteristike për Ballkanin dhe në këtë kuptim ndoshta ajo që është veçantë për Shqipërinë dhe për Kosovën së bashku, karakteristikat lokale mund të na shërbejnë neve vetëm për të argumentuar se cilat janë shkaqet e prapambetjes së dy trevave tona në raport fjala vjen me vendet e tjera, me Jugosllavinë apo me Bullgarinë apo me vendet e tjera. Ndërsa si prapambetje unë mendoj që analiza është shumë faktorale dhe e vështirë. Sidoqoftë në raportin që ju that midis politikës dhe ekonomisë, pra shteti dhe ekonomia, ekonomia dhe shteti, që është në fakt raporti i politikës me shtetin, është një lidhje mendoj shumë e fort reciproke, asnjëra nuk mund bëj dot pa tjetrin. Shqipëria, siç thot juve, kur u krijuan vitin 1912, ishte një shtet vetëm në letër, sepse në fakt nuk ishte asnjë bazë ekonomike mbajtja e shtetit, ishte lidhja e kombeve në atë periudhë, ata dërguan dhe ekonomistë, sepse normalisht ishin ekonomistët e lidhjes kombeve që erdhën dhe bënë vlerësimin e nevojave financiare për ta mbajtur në këmbë një shtet të tillë si Shqipëria. Dhe ishte kredit, pastaj ishin kredit italianë, të cilat gjithashtu i dhanë një boom dhe e futën ndoshta Shqipërinë nga feudalizmi në epokën e protokapitalizmit, ose një kapitalizmi rudimentar. Kështu që fakti që nuk kishim një ekonomi të fortë sigurisht na bënte që edhe shteti nuk ishte shumë i zhvilluar. Nga ana tjetër, mungesa e një shteti, profesor, po, vetëm të koncentrohemi te pika parë se këtu do të sqarojmë pikat. Okay. Ma thuaj atë që ju pyeta që në fillim. Po. Shteti e bën ekonomin apo ekonomi? Po. Kush e bashkon më së pari Shqipërinë dhe Kosovën? Unë mendoj që ekonomia sigurisht që është një fill përbashkues, po pa politika të përbashkëta të unifikuara, unë mendoj që përpjekjet do të jenë të dëmshme. Visar. Dhe të pamundura për të arritur. Shkurt. Po këtu në këtë pikë të fundit jam dakord me profesorin në kuptimin që natyrisht që ekonomia është ajo e cila në fund të fundit mund ta, si të them, ta ravjezojë një interes të përbashkët. Mirë po ekonomia nuk bashkohet vetë vetiju. Nëse nuk kemi politikat të cilat janë përbashkuese në mes të dy ekonomive. Tash ne nëse kthehemi pak në histori, Kosova dhe Shqipëria e kam pasur dhe të thosha kështu një problem madhor që është edhe problem kombëtar, po që shprehet në base mësë shumë të në ekonomia, ajo është ndarja për një kohë gjatë. Në më thonë, ne për një kohë gjatë kemi jetu të ndarë, kemi jetu në sistemet ndryshme dhe kemi kriju, si të them kështu, zona ekonomike, ose jemi bërë pjesë e zonave ekonomike të cilat nuk kanë qenë koresponduese njëra me tjetërën. E që fatkeqësisht, pastaj ka ndodhë kjo edhe pas rënjës së murit të Berlinit, e po ndodhë edhe pas çlirimit të Kosovës, ka ndodhë edhe pas shpallës së pavarësisë Kosovës e kështu me radhë. Mendoj që këto lidhje që kemi kriju ekonomike, Kosova ka qenë pjesë e Jugosllavisë, Shqipëria pas rënjës së murit të Berlinit kryesisht ka qenë lidhur me vendet si Greqia, Italia, kështu me radhë ekonomikisht, dhe këto pastaj i kanë bërë këto dy vende si pjesë të zonave ekonomike të cilat po them pra kanë qenë të kufizuara me njëra tjetrën e jo shumë ndërveprueshme me njëra tjetrën. Dhe në të drejtim mendoj që këtu shihet më shumëti atë që mund ta quajmë si një lloj dështimi i politikës për ta kuptuar drejt dhe sakt se sa e rëndësishme është përbashkimi ekonomik për të arritur pastaj drejt një aspirate të përbashkimit kombëtar, gjithnjë me pyetjen nëse kemi ato aspiratë si. Dhe në këtë drejtim mendoj që natyrisht që ekonomia është ajo që do të duhet ta nxisteni për afrim të tillë, po ekonominë do të duhet ta nxisnin politikat, të cilat për shembull në fusha të caktuara dhe në sektorë të caktuar do të duhet të ishin shumë më të shpejta, shumë më dinamike në mënyrë që të krijojnë atë aurealin e përbashkët kombëtar, i cili do të ishte një zonë përbashkët ekonomike. Mirë, si duket kjo zonë përbashkët ekonomike, profesor, për arsye se megjithatë të dy jeni të pajtimit që politikat krijojnë
program, rregulla që shtyn ekonominë tutje. Shiko, marrëdhëniet e tregut lirë ekonomia, këto marrëdhëniet ekonomike janë aksidentale Kosovë-Shqipëri. Problemi eksakt dhe vazhdojnë që të jenë pavarësisht që në fakt ka një rrjet të fuqishëm infrastrukturor. Pra nëse Shqipëria dhe Kosova më përpara nuk kishin asnjë lidhje fizike, sepse në fakt një udhtim nga Tirana në Kosovë ishte një betejë e madhe me malet. Dhe sot fatmirësisht kemi një mundësi komunikimi shumë të shpejtë dhe përpasohet edhe Kosova mjaft të ulta. Por sidoqoftë, marrëdhëniet, do thoya në nivelin e iniciativës lirë private sigurisht janë fundamentale. Por nëse politikat nuk i nxisin, nuk i fuqizojnë, nuk krijojnë një njohje më të mirë reciproke, nuk krijojnë fuqizimin atyre që mund të jenë komplementaritete ekonomike. Shko, Shqipëria dhe Kosova, ne shpesh po të shikojmë edhe mallra se çfarë tregtojmë ne me njëri tjetrin, ne merrem me të njëjtat lloj produktesh. Pothuajse kemi të njëjtën karakteristikë produkte dhe janë katër produkte që dominojnë 80% të aktivitetit ekonomik. Midis këtyre produkteve, edhe në kuadrin e konkurrencës që kemi edhe me vendet e rajonit, a do të ishte e mundur për shkak që të shikonim në atë zinxhirin e vlerës shtuar se çfarë produktesh mund të shkëmbejmë me njëri tjetrin për të krijuar një produkt që të jetë i përbashkët. Nëse politikat arrin që të ndërtojnë, si thua, strategji të mirëfillta të zhvillimit të produkteve që të jenë, le të themi, produkte origjinuese, qoftë në Shqipëri apo në Kosovë, edhe kjo realizohet nëpërmjet zonave të përbashkëta ekonomike. Fjala vjen krijimi një zone ekonomike nuk e di në zonat kufitare në midis Kosovës dhe Shqipërisë, në Gjakova, në Kukës e tjerë e tjerë, mund të ishte një ide jashtëzakonisht interesante, po për tek saj, unë them që 20 vjet që eksakt, ka 20 vjet që kjo ide është përflitet dhe asnjëherë s'është bërë. Mund të ishte një program shumë i vogël pilot, i cili mund të mbështetet nga të dy qeveritë edhe me një fond përbashkët investimi, për të krijuar dhe një infrastrukturë institucionale të përbashkët, dhe do të ishte një rast i vogël model, i cili pastaj mund të ekstrapolohej, mund të zbatohej edhe në territore dhe në zonat e tjera. Unë mendoj që kjo është rruga e vetme në të cilën ne duhet të ecim nëse duam të përballim konkurrencën me cilën do të ndeshemi akoma më fort në të ardhmen. Aktualisht proceset e integrimit me vendet e rajonit e kanë rritur fort konkurrencën, sidomos mbi ekonomitë më të dobta siç është Kosova dhe Shqipëria. Dhe ne vazhdojmë të jemi dy ekonomitë bashkë me Bosnjën, tre ekonomitë ndoshta më të dobta të gjithë rajonit. Ama në këtë luftë që kemi ne me vendet e rajonit dhe nesër me vendet e Bashkimit Evropian, sepse fatmirësisht projekti i përbashkët i gjithë është integrimi evropian. Nëse ne nuk i shikojmë këto komplementaritete ekonomike si një mundësi për të zhvilluar së bashku dhe në harmoni, atëherë kam frikë se ne do të dalim humbës edhe në këtë betejë të madhe. Zonat ekonomike që nuk kuptojnë jo vetëm lëvizjen e lirë të mallrave, fjala vjen një produkt, një lëndë e parë nga fushat e Shqipërisë apo nga mjerat e Shqipërisë duhet shkoj me një dokument shkojnë Kosova, ashtu sikurse nga Kosova mund të vinë në Shqipëri. Liria e drejta e themelimit, një nga drejtat e para që vendosin Bashkimi Evropian, ishte e drejta e themelimit. Nëse themelohesh në një vend Bashkimit Evropian, s'ke nevojë të regjistrosh në një vend tjetër. Pra një biznesmen që regjistrohet në Kosovë mund të punojë lirisht me një ndatë në Shqipëri. Eksakt. Këto janë gjëra hapa shumë konkret. Por ama që sjellin një frymë të re dhe sjellin një kontekst të ri. Por mbi të gjitha është çështja e besimit midis institucioneve tona dhe institucioneve të Kosovës, që mendoj që mundon akull. Çështja është, unë mendoj që profesor, nëse e analizojmë pak më ndryshe, unë mendoj që një prej problemeve mbase edhe historike që kemi edhe aktualisht, është që ne kur flasim për identitetin kombëtar, falni, dhe për të qenë shqiptar gjithandej, ne këtë e shkëpusim zakonisht nga ekonomia, dhe kemi një qasje nga pak si romantike ka shisaj. Pra për ne tjesht... Ose shumë nacionaliste që... Po një loj nacionalizmi arkaik kështu të them, jo modern. Dhe kur flasim për këtë, ne mendojmë që shqiptarët bën flamurit, bën hymnit, bën gjuhat, gjitha këtë të bëjnë. Po nuk e kemi shtrik të në dimensionin ekonomik. Madje nga një herë dhe e kemi kuptuar si vulgarizim të identitetit tonë kombëtar, po të flasim për ekonomi. Dhe mendoj që për shembull kemi pas pengesa të vogla natyrisht institucionale, po unë një pyetje kam themelore. Domethënë, nëse ne të gjithë e ndiejmë veten shqiptar dhe flasim një gjuhë, dhe nëse ndihemi kaq të afërt me njëri tjetrin, dhe së paku për shpalljen së pavarësisë së Kosovës i kemi pas liritë plotë, siç e përmendët ju, edhe infrastrukturore me ndërtimin e rrugës kombit. Atëherë pse nuk e bëm këtë parafrim ekonomik? Pyetja është e imja gjithashtu. Ku është këtë problemi? Pse është ky koncept feudal, domethënë që feudalizohet? Pse nuk është i lirë? Pse për shembull bizneset e Kosovës më lehtë bashkëpunojnë me ato në Serbisë sa me këto në Shqipëri? Etash. Edhe me instant. Jo ku kemi gabuar, edhe ku po gabojmë. Ku po gabojmë vazhdimisht. Nuk është vetë kusht. Jo, për sa i përket ekonomisë, unë mendoj që në histori kemi pasur gati se absolutisht pamundur të bashkëpunojmë, natyrisht në kohën e dërgjimit të enverit të Jugosllavisë atje. Mirë po, unë po flas në kushtet e lirisë.
Në që u bëtë që në liri e hum bëm atë që kemi pasër andër historike kërë kemi qenë të vëruar? Në qofë se mund t'jap një përgjigje shumë të spekulative, se thjesht po mendoj me zë tani, por unë mendoj që një nga arsyet mund t'jetë edhe fakti që dhe strukturat ekonomike janë të krijuara për shkak të historisë në një mënyrë të tillë që mund të jenë të integruara me sistemet e mëpërpashme. Ndërtimi i marrëdhënieve të reja të biznesit është si një martesë e re, pra është një çështje që kërkon kohë, kërkon investim, kërkon njohje të forta, kërkon besim reciprok. Dhe ndoshta një nga arsyet për shembull që pse edhe me marrëveshje tregtisë lirë vendet u shkuan përsëri përgjatë linjave kombëtare. Për shembull, ish Jugosllavia u riintegrua përsëri. Ndoshta unë mendoj që një arsye është që edhe një strukturat ekonomike të trashëguara e ruajnë për inerci atë integrimin që kanë arritur më përpara dhe përpasoj është një fenomen inercie që vazhdon me kohë. Thyrja e këtyre gjërave, unë mendoj që arrihet me politika aktive dhe kjo ishte ajo që unë doja të them edhe një herë ta nënvizoj. Pra vetëm politikat aktive, për shembull, pse çfarë pengon biznesin e Kosovës dhe Shqipërisë, organizatat e biznesit, odat ekonomike, dhomat e tregtisë, të mos kenë fjala vjen konferencat përbashkëta tremujore. Edhe konferencat e biznesit bëhen një herë kur lëviz kryeministri, na që shkon në një vend, bëhen edhe një forum athuse ka ardhur kryeministri i Izraelit apo Shtetet e Bashkuara, edhe bëhet një takim me forum biznesi. Kjo është nonsens i madh. Pra, sikur këto takime të bëhen, sepse edhe një herë gjëja fillon tek njëoja, pa njëoje reciproke, pa besim reciprok, nuk mund të ketë edhe zhvillim të edhe intensifikim të marrëdhënieve ekonomike. Pastaj politika mund të luajë rol me krijimin e instrumentave të përbashkët që ti mbështesë dhe ti fuqizojë këto lloj lidhjesh. Dhe shkuarja drejt institucioneve të përbashkëta unë mendoj që është helpsore. Për shembull, edhe fjala e fundit, kryera një transaksioni e përmenda, problemi kryesor që kemi në tregti, ne me Kosovën në plan ligjor kemi regjimin më të lirë tregtar, pothuajse pa tarifa dogonale në gjithçka. Ama kemi konflikte tregtare të herpashershme. Pse? Sepse institucionet fjala vjen në Kosovë apo në Shqipëri në të dy anët, sepse nuk duhet fajsoja njërën palën vetë, jemi të dy palët fajtor, nuk njohin dokumentin zyrtar të një institucioni zyrtar. Për shembull, nuk njohin certifikatën e origjinës një produkti në tregun e Kosovës dhe Kosova krijon problem. Dhe ana sjellta ndodh përsëri me Shqipërinë. A mundet të arrijmë që ne ti unifikojmë këto institucione, të krijojmë një kuadër unik institucional dhe përpasoj ne i sheshojmë realisht ato që janë barrierat teknike, barrierat e përditshme burokratike në ekonomi? Misar, vetëm para se të përgjigjesh ose desha një pyetje. Megjithatë, unë nuk besoj që ekonomia është e lidhur shumë me shijen. Dikush e përcakton shijen në Kosovë, që produktet serbe dhe të ish Jugosllavisë janë më të dëbërtueshme se sa ato që janë për shembull italiane që janë shumë prezente në Shqipëri dhe asnjëherë nuk shkelin në Kosovë. Dhe kështu tregu është nda në dy drejtime. Tregu shqiptar ka produkte italiane dhe greke dhe ka filluar t'i bëjt vetat, kurse tregu kosovar është orientuar nga ish Jugosllavia. Si është e mundur, a është përcaktim shija, a është përcaktim njohja, pra sy se nuk mund të themi që gjuha ma është problem. Dikur mund të themi biznesve kosovare që se din anglishtin edhe nuk shkojnë tutje. E din gjuhën sërbe dhe kroate dhe shkojnë Bosnjë në Serbia po në Kroaci. Ku është problemi tash? Në fakt, gjuha tash është më ndër që të duhet ishte pengesë, pra një pjesë dërmuese, e trime shqiptarë në Kosovë, nuk e flasim frare, as sërbishtën, as kroatishtën. Po, u mendoj që vetëm mund të them vetëm se biznesmenët kryesorë përveç një pjesë të rive janë kryesisht ata të cilët e njohin gjuhën vetëm se serbokroate. Edhe biznesmenët e ri po gjejnë partneritet në Serbi tazëm, edhe duke mos e njohur gjuhën. Që në rregull në fund të fundit, po ajo që mua po më duket që është një prej këtu problemeve që nuk është problem ekonomik, është problem politik. E mbas edhe problem kulturor do të thash ashtu, është që natyrisht që kjo raporti që e ndërton me një produkt caktuar, me një lloj të mallit caktuar, domethënë që e kemi pasur ta zëm prindrit tan më shumë se sa gjeneratat tona në Kosovë, ajo ka vazhduar pastaj si tha profesori si çështje inercie, domethënë nuk është çështje shije, është çështje rehatie që ta krajon produktin. Meq për shembull ta zëm baba i ndjer ka konsumuar produkte të njëjta për 30 vite, atëherë në moshën e tij të shtyr ai e ka pasur të vështirë se ta ndryshoj këtë komoditet them ashtu.
Dhe kjo ka të bëj në raport me konsumatorin dhe mënyrën se si sill konsumatori. Mirë, po të mos harrojmë që në treg në fund të fundit çmimi dhe cilësia janë më të rëndësishme se sashia dhe rehatia që mund ta krijojë një produkt i caktuar. Problemi që kemi ne me Shqipërinë nuk është se i kemi refuzuar produktet nga Shqipëria, por nga Shqipëria nuk kanë ardhur, domethënë nuk kanë ardhur deri te konsumatori që ai vendos pastaj se do t'i konsumojë ose jo. Problemi ka ekzistuar pak për te konsumatorit. E që është prapë po mendoj problemi politik. Pse unë mendoj që është problemi politik dhe këtu pajtuam plotësisht me profesorin është që duhet ta kuptojnë një gjë. Kapitali privat shpesh herë bie në ta zëm kështu grockën e përfitimit afatshkurt. Përfitimi afatshkurt është mirëmbajtja e lidhjeve ekonomike të cilat i kanë aktualisht dhe me to natyrisht gjenerojnë lloj profiti. Në momentin që ti humb kjo mundësi profiti, do ta gjeni partner tjetër. Po nuk ju ka humb. As këtyre në Shqipëri, as këtyre në Kosovë. Dhe në të drejtim unë mendoj që nuk mund pritet prej ndërmarrësve individualisht me kriju vizionin dhe përfytyrimin e kufive kombëtare. Këtë duhet ta bëj politika. Politika. Dhe mendoj që këtë politika nuk e ka bërë. E para. E dyta pastaj, çka nuk ka bërë politika po ashtu është që nuk e ka kriju ta zëm një mundësi të ndarjes së këtyre tregjeve, ashtu siç mbase është prit pas luftës Kosovë. Sepse edhe kjo është politikë. Në më thonë, ndarjen e atësoj pjesës së tregut që i ka taku Jugoslavisë, e që në pas luftës e ka marrë formën e Kosovës, kjo është bërë me luftë, apo jo? Nuk është se jemi ndonë ne si konsumatorës pare dhe pas taj kërë pavarësia e Kosovës. Pra, dhe kjo ka qenë çështje politike, është vendim politik. Ta shëtutje nuk jemi më pjesë ati shtetit, ta shëtutje jemi diska tjetër. Dhe mendoj që kjo vendim politik pas taj ka përfundu në mes. Dhe më thonë, ne kemi luftu dhe jemi ndarë nga Serbia, nga Jugoslavia, në falni, dhe jemi pavarësu nga Jugoslavia. Po nuk e kemi bëu hapin e dytë të parafrimit ka Shqipëria. Exactly. Edhe kjo është vendim politik po ashtu. Dhe çka kemi bënë se dy shtete, pastaj jemi fut në konkurrencë me njëri tjetrin, që i bie që afaristët nga Prishtina, nga Kosova, afaristët nga Shqipëria, më shumë e kanë konkurruar njëri tjetrin se sa që janë bërë bashkë për ta krijuar një zinxhir të përbashkët të vlerës, për të integruar pastaj në një zinxhir natyrisht më të madh të vlerës. Dhe mbase këtu është zgjidhja e vetme ose e vetme që mund ta kemi tash, është futja në një konkurrencë pak më të ashpër me të tjerët, e cila pastaj do të na krijon të qëllimin e përbashkët, se ne aktualisht qëllim të përbashkët nuk kemi. Pra po jam mbase kështu nga pak heretik në këtë qëndrimin tim, po ne me 28 nëntorë valvisim flamurin po kaq. Një ditë, 364 ditë tjera na e mujnë një ditë. Ktu është problemi. Problemi është që ne nuk e kemi qëllimin e përbashkët, pak sa që disa prej neve thonë se e kemi. Se po ta keshim qëllimin e përbashkët do të vepronim. Më thonë, deri para disa vite, në zgabosha deri para 2-3 viteve, qytetarët shtetasit e Shqipërisë është dashur të marrin leje pune për të punuar në Kosovë. Ndërkohë që Shqipëria i ka hjekë këtu leje shumë herë për qytetarët e Kosovës. Dhe jemi të sinqertë që kjo ka qenë burim nga unë miku që është trashigu, pastaj... Po e kemi mbajt me vite të tëra. Po, e vërtet është deri në vitin e kalum ka qenë. Po, absurd. Edhe pse s'është respektuat shumë, por... Si të qofë, po është respektu kur ka dash pushteti. Kur ka dash pushteti, po... Në situata caktuar. Po, e ka largu një qytetarë, si që ka ndodhë me... Me Bëjken Abazin, ka ndodhë me Arbër Zahimin. Arbër Zahimin, po. Dhe, me gjitha të, nuk kemi qëllim të përbashkët, është fjali e cila realisht qëndronë. Pra shumë se më shumë konkurencë, kemi konkurencë njëri me tjetën në raport me tjerët, se sa që kemi qëllim përbashkët për të krijuar një përbashkësi kundër të tjerëve. Shumë e vërtet. Dhe po pse? Në fakt, ajo që më çudit më është që shpeshe, edhe kur e raportojmë në median e brëndshme, që me Kosovën, Kosova është i vetmi vënd me cilën e kemi suficit tregtar. Shumë kjo është një lloj eufemizmi për të thënë që po e shesin vetes tonë, sepse në fakt në qoftë se do ta shikojmë si një treg unik, nuk duhet që statistikat e tregtisë jashtme ti marrim si statistika të tregtisë jashtme. Në fakt duhet ta konsiderojmë tregti të brendshme. Eksakt. Jo, e kam fjalën edhe në filozofi, sepse kjo ushqen filozofinë të menduarit. Duhet ta shikojmë Kosovën jo si një treg që ne po i shesim më shumë Kosovës, sepse në fakt në këtë mënyrë ti do të rëndosh ta supozojmë ekonominë e Kosovës. Në qoftë se ne do të shikojmë të dy ekonomitë si një unike, atëherë ne duhet së bashku dhe njëherë të identifikojmë se ku mundet së bashku të ecim dhe të çajmë në tregun e huaj. Në qoftë se do të fillojmë të mendojmë me këtë lloj perspektive, atëherë gjithë retorika, pjesa tjetër e retorikës do të bjerë. Gjithë konfliktet do të shuhen. Dhe si mund ta bëjmë këtë? Unë mendoj që i ka munguar qasja e institucionalizuar
e arritjes e një objektivi, në qovë se e kemi një objektiv që të kryojmë një treg të pakten midis Shqipërisë dhe Kosovës sa më të përbashkët. Edhe nuk ka arsye pse duhet të druhemi që ta artikulojmë drejt këto dhe filozofie, përderisa na artikulojmë ditë për ditë tregun e përbashkët me vendet e rajonit. Pra ne se kemi problem që themi do të kryojmë një treg, një zonë përbashkët ekonomike me Serbinë, me Malin e Zi, me Maqedoninë e Veriut dhe me Ratë. Pse duhet të hezitojmë që këtë tezë të artikulojmë. Së dyti, si mund të arrijmë drejt një qasje të tillë? Sepse ideja është si mundet pra politika në të dy anët e kufirit të fillojë që ti jap një plan veprimi praktik për të arritur drejt këtij objektivi. Po, pse stigmatizohet çdo përbashkim ose çdo përbashkim i qëllimshëm, nëse mund ta themi Shqipëri-Kosovë, dhe nuk stigmatizohet çdo lidhje qoftë e Kosovës me vende tjera, qoftë e Shqipërisë me vende tjera. Unë mendoj ndoshta mund të jetë edhe kompleksiteti. Mendoj që mund të jetë ndoshta edhe një çështje kompleksiteti, këtë nuk mund të jap dot një përgjigje të saktë, por e para njëherë mendoj që ne nuk kemi një njohje të mirë për qenë sinqert midis të dy vendeve tona, ose njohjet kanë qenë shumë sporadike, shumë rastësore, edhe po të shikosh edhe shkëmbimet dhe transaksionet ekonomike dhe tregtare me Kosovën janë përgjithësi rastësore. Do të thonë, një fjala vjen, një vit figuron në statistika që ne shesim një produkt, apo Kosova shet një produkt Shqipëri, vitin tjetër ky lloj produkti nuk ekziston më. Çka do thotë pra që kemi një natyrë jo të institucionalizuar të shkëmbimeve tregtare. Ndërsa disa produkte janë sezonale. Disa produkte janë krejtësisht sezonale, patjetër janë sezonale. Produkte bujqësore. Sidomos produkte bujqësore por edhe mallart ushqimore, unë mendoj që ka filluar për qenë çik optimist dhe për të parë çik më shumë dritë në fund tunelit, unë shikoj që ka një kategori produktesh në të cilat ne po fillojmë të ndërtojmë një histori. Është shumë embrionale dhe unë këtu e shoh rolin aktiv politikës. Fjala vjen në disa kategori të produkteve agroushqimore dhe të industrisë ushqimore, në të cilat edhe eksportet e Kosovës në Shqipëri janë të qëndrueshme dhe me rritje, ashtu sikurse dhe eksportet në disa kategori produktesh nga Shqipëria drejt Kosovës janë gjithashtu të qëndrueshme dhe në rritje. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Ajo që ne duhet bëjmë një hap më tej, është që ato industri sporadike ne t'i lidhim së bashku. Për shembull në industrinë e mobiljeve, fjala vjen në industrinë e plastikës, letrës, kartonit etj. Ne kemi bërë disa studime në fakt edhe me mbështetjen e Fondacionit të Soros në Tiranë dhe Soros në Kosovë. Kemi bërë disa studime kuantifikuese për të parë edhe në nivel produkti, jo mos sektor shkonë, por në nivel produkti, se cilat mund të jenë disa kategori produktesh që politikat ekonomike, qoftë në Shqipëri dhe në Kosovë, në të shikojnë si hartim një politike të përbashkët në mënyrë që të konkurrojmë në rajon. Pra mos konkurrojmë me njëri tjetrin, birra peja me birrën Tirana dhe prodhojmë luftë, por të krijojmë komplementaritet. Edhe birra peja edhe birra Tirana të shiten padyshim edhe në Tiranë edhe në Prishtinë, ama këto të bëhen produkte që të konkurrojnë densisht në Shkup fjala vjen në Beograd apo edhe në vendet e tjera të Evropës. Kjo duhet të jetë edhe ndryshimi i fokusit të agjendës politike në të dy anët e kufirit. Pyetja është konkrete, pse me fole për qëllimin e përbashkët. Pse ky qëllim i përbashkët nuk ekziston, por edhe pse stigmatizohet nëse ekziston? Dhe në një moment caktuar kur ka qëllime, për shembull Kosovë, Maqedoni, Kosovë, Serbi ose të tjera, mirë priten kurse ky qëllim që në start i prejnë këmbët nëse mund të. Po, dhe në farmyre asë evropianet, asë amerikanet e presin me shumë vështërsi gjdo qëllim përbashkë. Pa, kashke ideja e bashkimit të shqiptarëve, dhe më thonë, nuk është përkras një herë nga miqëton ndërkombëtar, deri tash. Do të thosh ashtu të paktën në deklarimet e tyre publike, në të cilën tonë zemër bashkimi evropian ka qenë shumë më shumë kundërshtarë se sa kush dhe tjetër, dhe mendoj që kjo është ndërlidhur me situatën rajonale dhe me qëfar do të mund prodhën të pastaj si domino efekt një bashkimi t'ilë shqiptare, po flasim për bashkimin klasik. Ka një arsye pse ne asnjëherë nuk kemi mundur ta lëvizim kufirin, ta zëm për kontroll spaku të shtetasve që qarkullon andejen këdej kufirin, dhe kjo nuk ka qenë, besoju në asë munges vullnetin në Prishtinë, asë munges vullnetin në Tiranë, po ka qenë munges vullnetin në Bruxelles, dhe kjo është shumë e qartë, dhe du të themi qartë. Po mendoj që ne kemi pasë dhe kemi dhe vazhdojmë të kemi hapësirë për teksaj. Dhe më thonë ka gjërat të cilat nuk mund të ndalohen. Për shembull, ne kemi pasë një vështirësi të jashtëzakonshme, do të thësh, institucionale, për përbashkimin e tregut energjetik. Dhe kjo pas një kohë gjatë, do më thonë, pas zbatimit të marrëveshjes së arritur në Bruxelles, tash kemi një... 61 milion dhe 8 vite janë argjuar. Po, tash spaku e kemi një treg të përbashkët energjetik.
Dhe kur e kemi në tregat të përbashkëta, se akoma se kemi grua, po kemi mundësi për ta shkëmbë. Kemi tash jemi në pikën kur askush nuk na pengon më profesor. Deri tash na kanë penguar. Ska justifikim. Tash nuk na pengon askush. Tash kush po na pengon? Këto më thon tash po i bish, ma pengon vetja apo jo. Domethënë pse ne nuk kemi një plan të përbashkët energjetik? Pse dy qeverit tona kur nuk kanë arritë me u bë bashkë edhe me i ndërtu ose me i mendu kapacitetet e përbashkëta energjetike, të cilat do ta furnizonin zonën tonë me energji elektrike, duke shfrytzuar komplementaritetin që kemi termo dhe hidro, duke ndërtu kapacitete treja, të cilat do të jenë të energjisë së gjelbër, për të cilat ne të dy javëndët kemi potencial të madh. Domethënë mendoj që në këto sektorët, në këtë mendim sektorial të ekonomisë, ne e shohim që edhe në ato sektor ku kemi shumë leverdi, tash kemi mundësi, prap nuk bashkohemi. Mesal, autostrada energjetike e fundit është ndërtu Kosovë-Shqipëri. Të gjitha autostradat, Shqipëri-Malzi, Shqipëri-Macedoni, dhe të gjitha janë bërë me herët. Kjo kam bete fundit. Kjo kam bete fundit dhe këtë na ka ndërtu, them, drejtën Gjermantë. Edhe nga panganjerë dhe sesi me zërë. Nuk e di a u bu me zërë, me gjitha të pengus kryesor ka qenë Serbia një kodë gjallë. Se ka qenë iniciative vitit 2000 dhe 2001 e qeveri Smeta për ta bë autostradën energjetike, po ka qenë e blokuar. Pastaj edhe është dashur me pritë ka gjatë dhe se ka fillu. Domethënë ndërtimi që kanë qenë në pengesa nga pak edhe në Tiranë, ka pak edhe Prishtinë. Domethënë ne si të dyja vendet ne varemi nga furnizimi me energji elektrike në kohë të ndryshme nga Serbia dhe ka një gjë që ekziston në Ballkan që thuhet që është kjo mafia energjetike ballkanike. Në të cilën ne kemi rrap prej të dyja vendet her pas here, do të thosha, dhe kjo besoj ka qenë një hap pengesa, por të mos futemi në këto ide që mund të ngloj si komplotiste, për mua gjëja më e rëndësishme është, domethënë, jo vetëm është kjo ideja e si ta përfytyrojmë ne cilët janë kufit tonë ekonomik. Dhe kur po themi ne, nuk po themi ne qytetarët, po flas ne politika. E para që mendoj që duhet ndodh është përbashkimi institucional në për disa çështje. Për shembull, një prej çështjeve shumë të rëndësishme, edhe pse mund të duket e thjeshtë dhe nganjëherë mbase e panevojshme, është edukimi i konsumatorit. Unë mendoj që në këtë pikë as Kosova e as Shqipëria nuk është të shpenzojnë ndonjë cent. Pra kush e mirëmban sloganin Made in Albania e kush e mirëmban sloganin Made in Kosova. Kjo është pak a shumë vetëm përgjegjësi e prodhuesve, dhe nuk do të duhet të ishte ashtu. Eksakt. Domethënë kush për shembull ma krijon mua sigurinë që kur të blej një produkt shqiptar i prodhuar në Prizren a në Shkodër, do të ma plotësoj cilësinë të cilësisë më kërkoj. Se të mos harojmë, ne kemi nga pak mos besim në produkte shqiptare në përgjegjësi, ne si konsumator. Pra nuk është se produktet e prodhuara në Kosovë mirëpriten shumë tregun e Kosovës, siç ndodhet në Shqipëri. Absolutisht. Domethënë ti mund të kalosh 10 lokale në Tiranë sa gjon një birë kosh, apo jo. Dhe në këtë drejtim mendoj që këtu duhet investuar. Po në vend se ta bëjmë të dyja vendet ndarës, mund ta bëjmë të bashkë. Do të nënkupton të një përbashkim i një komisioni aqysh me një pjesë të parave që ndohen nga të dyja qeveritë, të cilat merren me këtë reklamimin edhe pastaj popularizimin e brendit Made in Albania. E dyta pastaj është, çka është e domosdoshme, është një trajtim teorik dhe pastaj praktik i vizionit ekonomik të vendeve tona. Dhe më thonë, jo vetëm të nisemi nga aktualiteti ynë, po të nisemi nga potencialitetit që mund të ndërtojmë dhe si. Se të mos harojmë, tash ne po dalim dhe po hymë në një botë në të cilën ekonomia po transformohet rrënjësisht me një dinamikë shumë më shpesë sa që mundet me kapë madje edhe truni i njerit. Dhe në të drejtim mendoj që ne duhet të përgatitemi për botën e nesërme. E jo të bëjmë si të them kështu plane si të ta përmirësojmë botën e gjeshme, sa ajo nuk përmirësohet më. Në këtë drejtim po industria, produktet e kështu me radhë janë të rëndësishme, veçanërisht te ushqimi e kështu. Po të mos e mendojmë ndonjëherë ekonomitë tona sikur si superfuqi industriale të manufakturës e kështu me radhë, sepse qartë është që kjo pjesë e ekonomisë botërore është vendosur tashmë në Azi. Dhe nuk jemi ne shqiptarë që ta kthejmë atë. Pra kur flasim për zinxhirin rajonal të vlerës, i cili më së shumti ka gjasa të ndodhë shumë shpejt, atëherë ne duhet të shohim se si kapacitetet tona do të ishin në shërbim të ngritjes së pozicionit të ekonomive tona në këtë zinxhir. Pra në zinxhirin e vlerës mund të përfundosh në fund, ose mund të përfundosh kamesi, e mirë do të ishte të përfundojmë në krye. Dhe ne çfarë po bëjmë deri tash, me sa e kam dëgjuar nga mënyra se si e trajtojmë ekonominë në rrafshin politik, ne gjithnjë insistojmë që të paktën këtë hallkun e fundit ta kapim. Nuk është mirë ta kapim hallkun e fundit, se ashtu do të jemi ekonomi primitive. Për shembull, çka ka bë këtu qeveria shqiptare bashkë me Bashkinë e Tiranës, me piramidën dhe planet që janë për aty, mendoj që do duhet të ishte një prej të armëve tona të ndritura.
diku 5.000 të rinj shqiptar do të shkollohen dhe do të profesionalizohen në fushën e teknologjisë së informacionit në Piramidë në Tiranë. Dhe mendoj që të njëjtën gjë do ta bëjë edhe Kosova, po me një plan të përbashkët dhe me një fond shumë ambicioz të ndarë të përbashkët në mënyrë që të rinj shqiptar Kudo që rrinë për të jetë profesionalizuar në këtë sektor të ekonomisë të anës. Mirë, atëherë po shkojmë me reklamat dhe pastaj kthehemi në studio me pyetjen e parë për profesor Gjepin, me një pyetje që ka të bëjë me instatin dhe që e lidh vështërsitë e firmave të Kosovës në Shqipëri dhe pse i kanë këto vështërsi. Shkojmë me reklamat dhe kthehemi në studio. Atër, këthemi të kjo studio në amfiteatrin e UET-it me profesor Gjepin dhe Visarin, me studentet ekselent që jenë sot për dëgjuar një diskutim që ndoshta jo shpeshën dëgjojnë, për asy se jeni ata cilët mëson një absorboni dije, po jo kësi probleme konkrete që janë në ekonominë shqiptare. Atër, profesor, edhe Shqipëria dhe Kosova janë ekonomi të tregut lirë ku konkurenca vendosë. Kështu, s'paku ju thua studentëve. Por ka një përshtypje të krijuar, sidomos në Kosovë, që mbështetet edhe nga shifrat si pas instatit, që ka rënje të vazhdueshme të numrit të ndërmarrjeve me pronarë kosovarë në Shqipëri. Edhe pse une fjallën kosovare përdori shumë rallë, por me që quhet pronar kosovar, edhe shqiptarët Kosovës në Shqipëri. Se në Shqipëri ekonomia veç e tregut të lirë, nuk është edhe që këtu akoma vendos në një farë mënyre diktati, pushteti, pastaj grupet kriminale, dhe ka një farë hezitimi të shqiptarët të Kosovës dhe një farë besimi që vështire bëjnë biznisi. Dhe ka një përvoj të tilë. Pse është kaqë, ose nëse mund të themi jo pranus, ka gjithëshus për biznesin nga Kosova në tregun shqiptar dhe që është një kogja një hapje e madhe e Kosovës ndaj bizneseve shqiptare. Në fakt, si që nisëm pak të trajtonim që në filim të kësaj bisede, që marrëdhëniet ekonomike midis Shqipërisë dhe Kosovës në planin e investimeve reciproke, tashmë jo thjesht në kuptimin e shkëmbime tregtare, por në planin e investimeve private, vazhdojnë që të mbeten tepër të ulta, dhe fatkeqësisht, qoftë investimet shqiptare në Kosovë, qoftë investimet e Kosovës në Shqipëri, janë në nivele pothuajse të papërfillshme në raport me totalin e aktivitetit të gjallërinë që ka ekonomia në përgjithësinë e vet. Mendoj që në fillimet e tranzicionit në Shqipëri, të paktën unë si e kam jetuar të fillimet e tranzicionit, mendoj që ka patur një prezencë goxha interesante dhe aktive të qytetarëve të Kosovës në atë periudhë, por ama ekonomia e Shqipërisë ishte tok e virgjër, pra në një farë kuptimi nuk ishte një bum të aktivitetit ekonomik. Por gjithnjë më shumë, në raport me prurit e kapitalit huaj, pjesa e Kosovës ka ardhur gjithmonë drejt një reduktimit të ndjeshëm. Sa i takon në, si thuash, rregullave të lojës, është vërtet ajo që përgjithsinë e themi dhe në teori që konkurenca e lirë është thjesht një në imagjinatën e Adam Smithit, sepse në fakt në jetën reale dhe sidomos kur bëhet fjalë për ekonomi tepër të vogla siç është Shqipëria dhe Kosova, ku kostot e transaksionit, kostot për të hyrë në biznes janë të larta, kjo i bën si thua shpeshherë hyrje në këto tregje një kosto prohibitive, pra e ndalon, nuk e inkurajon fort pjesëmarrjen e sidomos të investitorëve të vegjël, investitorëve dhe mendoj që investitorët nga dy anët tona të kufirit janë investitorë të nivelit të vegjël, nuk bëhet fjalë për investime të rëndësishme të kapitalit të rëndësishëm. Dhe për këto lloj investimesh, klima bëhet edhe më përjashtuese. Fatkeqësisht, po të shikojmë, kemi gjithnjë më shumë një fenomen për qëndrimit tregut, sidomos këtu flas me kompetencë për ekonominë e Shqipërisë, ku kemi, do thoja, konsolidime biznesesh të mëdha, të cilët blejnë biznese si në planin, si në horizontal dhe në vertikal, pra blejnë zinxhirin, konsolidohen në gjithë zinxhirin e industrive, duke mbyllur gjithnjë më shumë hapësirë për kapitalin e vogël, qoftë që origjinon nga Shqipëria apo qoftë që origjinon edhe nga Kosova.
Kryen nga kjo pikpamje, përmirësimi i klimës biznesit ose reduktimi këtyre barrierave, thyrja e këtyre praktikave monopol etj. Është një betejë e përhershme, por mendoj që ka nevojë realisht në momentin ku ne ndodhemi, ka nevojë për një goditje shumë të fortë dhe serioze. Përndryshe, unë mendoj që ne do të krijojmë edhe një konsumator pakënaqur dhe do të krijojmë një parazitizëm ekonomik i cili mund të na çojë në të njëjtën situatë si shembja e komunizmit dikur, sepse edhe shembja e monopoleve dhe me të njëjtën Kosovën edhe ata. Shembja e komunizmit në Shqipëri çoi në një rënje të prodhimit me 1/3. Kaq ishte edhe rënja e depresionit të madh vitin 1939-33. Atje era sistemi kapitalist, ama kostoja e rënjes është një lloj. Nga kjo pikpamje duhet kuptojmë seriozisht implikimet që ka klima aktuale e biznesit, e cila në qofë se nuk është vibrante, në qofë se nuk kryon një dinamik, pikrish për këto investitorët e vegjë dhe bizneset e vogla, unë mendoj që do të ashteron dhe shumë keqë edhe ekonominë vëllet tonë. Mire, profesor, në këtë vazhdimësi të përgjigjes, ekzistojnë një gati një regullë se në Shqipëri, kur donë me hyjnë një biznes i huaj, së po thami Kosovës, se s'kanë kapacitet për të vepruar në shumicën e degve, bizneset në Shqipëri realisht bëhen blok dhe në një farë mënyre e ka një marrëdhënie mbrojtëse të ose bëhen të gjitha bashkë kundër dikujt. Dhe kurse armiqësia atyre gjatë gjithë kohës është prezente. Si është e mundur kjo? Kjo është filozofia me cilën kanë operuar gildet që në epokën e merkantilizmit, pra gildet janë ato organizatat e biznesi që bëhen organizata ombrell, të cilët me njëri tjetin konkurojnë, po s'lën kërkon tjetër të futet brënda në lojën e tyre se prish rregullat e lojës. Dhe mendoj që kjo lloj filozofie e karakterizon çdo lloj epoke në qoftë se politika nuk e godet. Dhe politika duhet godas në mënyrë permanente, përndryshe, çdo reformë që bëhet prodhon një grup përfituesish. Grupi të përfituesve bën bllokadë për reformat të tjera, sepse po u hap loja, do të humbasin ata, janë ata humbësit e parë. Kështu që kjo është arsyeja pra që politika duhet të ketë pikërisht këtë mision, që të godas në mënyrë të herpashershme përmes reformave, në mënyrë që këto grupe mos lejohen që të bëhen të konsolidohen dhe të përjashtojnë gjithë lojtarët e tjerë. Dhe në Shqipëri fatkeqësisht ndodh her pas here, të paktën në çdo 10 vjet, ndodh që grupet e përfituesme bëjnë blokat për reformë. Normalisht këto vijnë përmes tronditëve politike, pra zgjidhjet politike, ardha një klase të re politike, fitoria e zgjedhjeve nga një forcë opozitare, zhbën pikërisht këtë lloj pislloku që ngrohet ekonominë. Në këto 12 vjet të fundit në Shqipëri nuk po ndodh. Nuk ka ndodhur. Nuk po ndodh, dhe unë mendoj që kjo është shqetësuese edhe në kuptimin e ekonomisë, domethënë sepse edhe njëherë, monopolet të cilat janë bërë fush beteje, e betejës, do thoja, edhe intelektuale, akademike, debatit publik, realisht po shterojnë konsumatorin, përkëjsojnë produktin, rrisin çmimin, shërbimin ndaj konsumatorit është i dobët, dhe nga tjetër normat e fitimit janë gigante, dhe kjo vetëm sa asfikson ekonominë, do të prodhoj negativitet, mendoj, edhe për konsumatorin e brendshëm, por edhe për konkurencën e huaj. Visar, e kundërta është në Kosovë, tregu është i hapur, mund vi kushdo, por problemi i ardhjes se bizneseve është gati në pikën 122 milion euro, është si pas statistikave të fundit, dhe mesatarja për 122 milion euro është jashtë zakonisht e ullit, të gati e papërfillshme. Me gjitha të, nëse mund themi që prezente janë vetëm shërbimet në Kosovë, për shkak të kompanitë të sigurimeve që janë 7-8 kompani të sigurimeve, pak diçka banka, Feronikli dhe diçka gjëra të vogla të cilat janë papërfillshme. Pse kjo? Po tash u mendoj që shihet çka ka ndodhur në Kosovë, që mbase është kogja shumë e gjashme me ato që ndodhen në Shqipëri, është që fillimisht kur është hap si të them kështu tregu i investimeve, më së shumti interes kanë pas grupacionet e fuqishme, qoftë financiarisht, qoftë politikisht të Kosovës, domethënë për të marrë sa më shumë pjesë të tregut të resurseve të ndërmarrjeve kështu me radhë, dhe përmes procesit privatizimit ne kemi bërë këtë. Unë mendoj që pak që na ka ndodhur neve të dyja kështu anëve të kombit shqiptar pas rënjes së murit Berlinit, mendoj që ka qenë një ngazëllim i pa menduar dhe i pa informuar me ardhin e kapitalizmit. Natyrisht Shqipëri ka ndodhur më herët, Kosovë ka ndodhur më avon, mirë po ka qenë ky lloj gazëllimi në të cilin domethënë çdo gjë e së kaluarës ka qenë e keqe, çdo gjë e së tashmës së tashmës është e mirë. Dhe në këtë ne kemi kriju një lloj kështu manie nga publike,
do të thosha edhe një dashuri të tepruar ndaj privatës. Edhe në këtë drejtim pastaj mendoj që kjo edhe për shkak të mbase kështu për them kështu atributeve tona kulturore, ne kemi filluar ta humbim gjësinë e rëndësisë së publikës aty ku ajo është e domosdoshme. Dhe jo vetëm si ndërmarrje si ekonomi, po publikën s'pari si shtet. Në më thonë, ne me këtë mendësi privatizimi e kemi trajtuar edhe shtetin si privat. Dhe kemi arritë dhe i diku me e bo shtetin si privat, në kuptimin ata që e kam pasë për shtetin, ata që e kam përfitu për i ti e kështu më rallë. Në më thonë, është një barcolet që flitët kështu për këta bankierët e hershëm, kur jep këshil për shambull një bankierë se ku ti dërgoj paret, ai përgjigjen ta kthem me një pyetje thjesht. Thot nëse do më mbllon këshill, ose prit të paguaj për këshillat, ose më jep parat e tua, unë investoj ku po më thuti. Domethënë këshilla pa parë nuk ka. Dhe mbase në këtë drejtim për të qenë politika më e efektshme, institucione shtetërore, po mendoj, atëherë do duhet që edhe ato të ndërhyjnë me parat e veta. Si? Për shembull mendoj që një prej mënyrave se si do të nxitej mbase investimi i në të dy anët e kufirit do të kishte më qenë me gjetë format e përbashkëta të investimit. Në të cilën përmes krijimit të një fondi të përbashkët për zhvillimin rajonal në mes të dy qeverive, Kosovë dhe Shqipëri, unë mendoj që këtë do të mund ta përdornim për zhvillimin e rajoneve më të varfra në të dy anët e kufirit, mund ta përdornim për ndihmës ekonomike të shqiptarëve të Maqedonisë, të shqiptarëve të Luginës Preshevës, të shqiptarëve të Malzisë kështu me radhë. Domethënë Gjermania ka pas deri vonë një fond i cili është financuar nga një herë edhe nga pagat e secilit gjerman për zhvillimin e pjesës lindore, pasi që janë bashku. Dhe mendoj që një gjë të tillë nuk mund askush më na ndalu dhe do të mendoja që do të ishte shumë në ndihmës e madhe në zhvillimin ekonomik. Dhe pastaj për brenda këtij fondi, me që është fondi të dyja shteteve, do të mund të vendosnim kriteret që vetëm investimet e përbashkëta mund të përkrahen. Njëri prej kriterëve, përveç kriterëve ekonomike, të krijimit të vendeve pune, të llojit të ndërmarrjes kështu me radhë, dhe kjo do ta nxiste pak më shumë bashkëpunimin në mes nesh, që pastaj mendoj që pasti stimulimi, do të thosha kështu artificial, bashkëpunimi do të natyralizohet. Sepse të mos e harrojmë një gjë, dhe këtu unë kjo është spekulimi im, mund të mos kem të drejtë, por nëse e shohim kështu historinë tonë, jo atë që mësojmë si histori zyrtare, po nëse analizojmë pak më ndryshe historinë tonë, ka një arsye pse shqiptarët e Kosovës dhe shqiptarët e Shqipërisë kanë pas një vështirësi të madhe në besimin mes vetë. Sepse në secilën prej etapave të historisë që kemi jetuar të ndarë, ne nuk kemi jetuar vetëm të ndarë, po kemi pas dhe kemi lexim plotësisht të ndryshëm për realitetin historik të njëri tjetrit. Për shembull, kur ka ardhur fashizmi në Shqipëri, është konsideruar si okupim i Shqipërisë. Kur ka ardhur nazifashizmi në Kosovë, është konsideruar si çlirim i Kosovës. Dhe këtu ne kemi në këtë pikë një mospajtim të thellë. Domethënë Kosovë Xhaferdeva njihet si hero, ndërkohë që në Shqipëri njihet si pjesë e një qeverie kolaboracioniste që ka qenë kogja e dhoshme të azëm kashi qytetarëve Tiranës. Pastaj, kur erdhe 45-ta, 45-ta në Kosovë ka qenë okupim, riokupim nga Jugoslavia. 45-ta në Shqipëri ne kemi pasë si qlirim, po në Shqipëri 45-ta nuk është qlirim për shumizën e qytetarëve të Shqipërisë. Regjimin e Enver Hoxhës ne ndryshe e shohim. Ne në Kosovë të jemi real baton për një kohë gjatë, një pjesë e madhe, po ne shohim Enver Hoxhën si njërin prej më meritorëve në krijimin e shtetit shqiptar, ndërkohë që shumica në Shqipëri nuk e shohin ashtu. Madje shohin një prej më meritorëve për shkatrimin e gjithë atij kapaciteti intelektual e kulturore që besa edhe profesional që ka pasur Shqipëria. Pra ne kemi mos pajtim të thellë për etapat historike në cilat kemi jetuar ne. Tash për shembull kur janë hapur kufit dhe kemi diskutuar me njëri tjetrin, ne në asnjë mënyrë nuk kemi arritur ta bindim njëri tjetrin nëse ka qenë më keq jetuar në regjimin e Enver Hoxhës apo në regjimin e Miloševićit. Domethënë për ne natyrisht që ka qenë e pamendshme jetuar ose titull. Edhe në këtë drejtim mendoj që këto janë çështje të cilat ne nuk mund ta ndërtojmë në identitet përbashkët, edhe këtu po e theksin te fjala ndërtojmë sepse identiteti nuk është e dhënë. Nëse nuk i trajtojmë këto etapa të historisë. Pra nëse nuk i trajtojmë këto ti quaj kështu trauma kombëtare për të cilat ne nuk kemi pajtim. Dhe kjo pastaj natyrisht reflektohet edhe në ekonomi. Unë po provoj se ekonomia që... është profesori më mirë zonë, por ekonomia është bashkëpunimi i cili ndërtohet në besim. Absolut. Besimin e kontratës. Pra ne mund të nënshkruajmë kontratë, por nëse nuk e kanë besimin që ti respekton kontratën, ka të nënshkruajmë kontratën, se ajo është tek fundi një letër. Apo jo. Dhe këtë drejtim mendoj që besimin e munguar ne na ka shkaktuar këtë mosbashkëpunim në ekonomik sot. Ose një prej faktorëve, të mos them që është i vetmi dhe kryesori. Dhe në këtë drejtim mendoj që ky besim duhet ndërtohet.
Po si ndërtohet besimi? Unë mendoj që prapë qasin nga njëherë ka shi identitetit tonë kombëtare kemi të gabuar. Që për të them pse? Sepse ne kur flasim për qendrën shqiptarë, shqiptarin e kemi të vizatuar nga rilindësit. Nuk i kemi vizatuar shqiptarin e ri. Shqiptari i rilindësve, me gjithë meritat për kohën, nuk është i mjaftueshëm sot. Sot nuk mund flitet për identitetin shqiptar nëse nuk e merr parasysh edhe veçantinë e Kosovës. Vatoni po thotë nuk i quaj Kosovar, asu nuk i quaj, po ka një veçanti Kosovar. Ka. Dhe nuk mund të ta mohojnë. Nuk mundesh dhe po ashtu jetojnë në një botë në të cilën dinamika e komunikimit është shumë më e madhe. Çdo që e bën identitetin kozalikuit. Domethënë sot njeriu vendos për çdo diçka është. Vërtet është. Veçanërisht gjeneratat e reja, pra fëmijët tonë. Dhe në këtë drejtim ne duhet ta mendojmë këtë dhe si të të përshtatemi politikisht dhe ekonomikisht në mënyrë që ta arrim maksimumin e këtyre kapaciteteve që i kemi. Për shembull, kapacitetet më të mëdha që mendoj që i kanë shqiptarët janë përveç popullatës moshës së re, janë edhe resurset financiare të cilat ne mund t'i gjenerojmë gjë që mbase na jep përparësi kashi shteteve të rajonit. Për shembull, mërgata e Kosovës, tash së voni ka dalë një artikull, është mërgata e tretë në Evropë dhe në Azi për nga shuma e parave që i dërgojnë në shtëpi për çdo vit për kokë banorin. Kjo është një shumë jashtëzakonisht e madhe parave që vjen në Kosovë. Dhe ato para do të kishin mund të krijohen si mundësi e madhe ekonomike. Besoj të njëjtën ose të ngjashëm mund ta ketë edhe Shqipëria në formën e remitencave dhe të hyrave tjera që vijnë edhe nga turizmi kështu me radhë. Dhe mendoj që këto para ne do duhet të përdonim për dy ose ti vënim në funksion të dy, si të them kështu, qëllimeve tona strategjike. E para është të zhvillojmë ekonomitë tona, duke i përbashkuar ato. E dyta është të krijojmë mundësinë jo vetëm të konkurrencës, po edhe të udhëheqjes së ekonomisë rajonale të nesërme. Sepse qartazi, integrimet rajonale janë të pashmangshme, qartazi edhe bota po i sheh që rajoni integruar do të jetë rajon serbo-shqiptar. Shpagu deri më tash projektimet. Andaj po flasin gjithë. Po. Përfshirë edhe ish kancelare Merkel, e cila vizitën e fundit e bërin Beogradin në Tiranë, nuk është të shkojnë Sarajevën në Shkupë. Realisht edhe të kjo pikë, profesor, po nalim dhe se jemi, dhe më thonë, para përfundimit, nëse studentat do pyesin apo jo, të ma bojnë me di, dhe nëse jo, atëherë, unë kam edhe 2-3 pyetje. Po vim të ajo pika se Ballkani është i orientuar në dy kombe. Dhe ekonomia po orientohet të vetëm të serbët dhe shqiptarët. Projektimi politik është diçka tjetër, por projektimi i një tregu ku janë dy kombët, ato që e përcaktojnë shumicën, janë shqiptarët dhe serbët. Edhe pse në një farë mënyrë apo tjetër, edhe serbët ose vetë Vučić edhe Rama, kur kanë konferenca për shtyp, para këtyre të vegjelve, nëse mund t'i quajmë, thonë që shqiptarët dhe serbët janë ata të cilët e përcaktojnë, janë dy kombe më të mëdha dhe përcaktojnë fuqinë në Ballkan. Si duket kjo ide? Problemi ekonomikisht. Ekonomikisht është një ide që është me përfitime, mendoj unë, edhe për kombin tonë, në qoftë se ne do ta marrim seriozisht dhe do ta përkthejmë këtë të ardhme në plane konkrete veprimi, në strategji dhe në plane veprimi të dy qeverive. Sigurisht që do thoja që ish Jugosllavia në një farë kuptimi pa Kosovën është riintegruar në vetvete. Pra në fakt nëse e shikojmë edhe që nga që pas shembjes së Jugosllavisë, përsëri sistemi tregtar edhe i shkëmbimeve ekonomike midis gjithë vendeve është rifuqizuar përsëri sërish. Pra ish Jugosllavia në planin ekonomik vazhdon që të funksionojë. Ajo që ne s'po bëjmë akoma të funksionojë është pjesa e dytë e ekuacionit. Pra Serbia në fakt po e luan rolin e vet dhe ai komb po e luan rolin e vet. Ajo që nuk po luajmë, mendoj unë, është që marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Kosovës vazhdojnë që të jenë fragmentare dhe jo të konceptuara si një politikë unike e përbashkët. Nëse ne do të fillojmë që ta perceptojmë mbi këto konsiderata dhe objektiva, unë mendoj që kjo do të jetë një lojë shumë pozitive për Shqipërinë, sepse në fakt rritja e potencës ekonomike të dy vendeve tona do të na pallafaqojë shumë densisht edhe në konkurrencën rajonale me njëri tjetrin. Megjithëse unë personalisht shikoj që si treg final, destinacion final tonin, shikoj në fakt për qenë sinqert tregun evropian. Do të thonë marrëdhëniet midis nesh ju përmendët që parë që pse shkëmbejnë vendet me njëri tjetrin, fjala vjen Serbia me Kosovën, Tirana akoma me vendet e Bashkimit Evropian. Ne në modelet e tregtisë përdorim modelin e gravitetit Newtonit,
Në fakt vendet tregtojnë si bazuar në distancë. Sa më afër distanca, aq më mësh është edhe intensiteti i shkëmbimeve ekonomike përveç njohjes, besimeve etj etj. Kështu që nga kjo pikpamje unë shoh përsëri një ekonomi të shqiptare, të identitetit shqiptar, i cili do të jetë shumë më projektuar rreth tregjeve të Europës. Kjo edhe për shkak të destinacionit që kanë investime të huaja dhe të rolit që do të luajnë investime të huaja në rajon. Fakti që Shqipëria ka zgjedhur tregun evropian është një prirje natyrshme e Shqipërisë, edhe si pjesë e identitetit evropian, por edhe si pjesë e përfshirjes së Shqipërisë ka jetuar historikisht. Eksakt, po edhe si pjesë e përfshirjes së Shqipërisë në hartën e investimeve evropiane, pra fakti që Shqipëria dominohet nga investimet evropiane e bën tregun tonë të mërsisht të integruar dhe të lidhur me këtë treg. Dhe unë mendoj që së bashku me Kosovën, ne mund nëse do të shikonim si zgjatimet njëra tjetrës dhe do të bënim që kapitalet evropiane, shqiptare etj etj do të shtriheshin edhe për të pra duke përfshirë edhe Kosovën brenda, unë do të shikoja një rritje të fortë të identitetit ekonomik të zonës tonë dhe një integrim shumë të fortë me Bashkimin Evropian. Kjo për mendimin tim do të ishte një zgjidhje shumë e mirë, shumë interesante dhe nga kjo pikpamje do ta ndihmonte padyshim edhe rajonin, por mendoj që më së pari do të na ndihmonte ne së bashku. Mirë, Visar, meç po flasim për besimin, un do të pyes diçka që është statistikisht interesante. Për një kohë shqiptarët e Kosovës kanë jetuar me bregdetin e ulqinit për shkak pamundësisë që të vinë në Shqipëri. Janë vetëm gjatë 5 viteve të fundit, diku rreth 34.000 prona të reja kanë bërë shqiptarë të Kosovës në Shqipëri. Destinacioni besimit, kur është në çështje pronja, është më e rëndësishme se gjithçka tjetër. Jo malli konsumues, po kur vendos për pronën, atëherë vendos një lidhje afatgjate. Dhe 34.000, vetëm 5 vitet e fundit, janë shumë. Janë vërtet investim prej miliona ose qindra miliona eurosh. Nëse është kështu, dhe nëse njerëzit individualisht krijojnë një farë besimi që duhet dhe e kanë një përqendrim, shtëpinë e dytë, një pjesë e tyre shtëpinë e parë, atëherë pse në gjëra të tjera ende s'ka besim? Se kjo është... Mendoj që kjo është, kjo me pronën që pëndohë, është shumë mirë, dhe më mendoj që kjo të regon në mes tjera është edhe që kemi besim në shtetin shqiptar, që është shumë mirë. Ne, po, edhe kur kemi besim në shtetin shqiptar, kjo zërë thë që kemi besim në prodhuesin shqiptar. Sepse prapo e them, ne nuk kemi besim as prodhues të Kosovës. Ose në cilësinë e madhe që na ofrojnë ata, mos them kështu se nuk është kjo gjë personale. Dhe mendoj që kjo është problemi ku ne ngjecim, që nuk është problem, është letit e kalushëm për mendimin tim. Mirë po, një çështje tjetër që është me rëndësi, mu më duket është që spari lidhja infrastrukturore, spari mbase lidhja do të thosh ashtu ose bashkëpunimi mediatik, i cili kryesisht është nxit në Kosovë përmes Top Channel Digital bidhe kështu me radhë paketave që i kanë konsumu si produkte mediatike shqiptarët e Kosovës, mendoj që kanë thyrë këtë barierën e parë, e që ka qenë vështirësia nga një herë dhe me kuptu njëri tjetën duke e folë njëtën që. Se të mos harojmë që edhe këtë vështirësi e kemi pas shumë të madhe. Tash mendoj që kjo kogja shumë është thy. Dhe është thy për shumë arsye. Para ka qenë kjo, domethënë çasja në mediat e Shqipërisë, veçanërisht atyre elektronike, rruga e kombit pastaj dhe ndërtimi i saj. Veçanërisht kjo pjesa e Shqipërisë ka qenë shumë e vështirë. Mendoj që ka bërë një hap kogja revolucionar do të thosha, për shkak se ju ka mundësuar shqiptarëve të Kosovës që vizitat e tyre jashtë Kosovës të bëjnë kryesisht në Shqipëri. Pra derisa është ndërtuar rruga e kombit, shumë pak njerëz kanë ardhur brekdet, për kundër që kanë pas një dashuri do të thosh ashtu për bregdetin shqiptar për shkak të vështirësive infrastrukturore. Po edhe më rëndësi, shumica dërmuese e trinjve të Prishtinës, e qytetëve tjera të Kosovës deri atëherë kur kanë dashur se të shkojnë në një qytet tjetër jashtë Kosovës e kanë zgjedhur Shkupin. Tash pa krahasimisht më shumë zgjedhin Tiranë. Po. Do kemë ndonjë që është rëndësishme. Po ashtu, domethënë se ky është bashkëpunim edhe ekonomik, mos harroj, sepse paratë që i vijnë. Mesatarja është 8000 qytetar të Kosovës në Tiranë. Mos las për Shëngjin që e kanë sikur në shtëpi tyre. Dhe mendoj që kjo është shumë mirë, domethënë në këtë që domethënë ngriti edhe si çështje edhe profesori më herë në këtë njohje në njëri tjetër. Tash çfarë lloj njohje bëjmë ne dhe ku flasim për çfarë flasim kjo tjetër gjë pastaj. Po çështja më e rëndësishme me tash për ekonominë sipas mendimit tim është që dakord jam që synimi jon ose destinacioni jon do duhet të ishte Bashkimi Evropian dhe këtë
nuk besoj që ka dikush që e vën në pikpyetje. Ne tashmë spajtimin më të madh politik aktualisht e kemi se çfarë forme të integrimit rajonal do të bëhemi pjesë. Dhe kur e përmenda atë, do të thon që rajoni nga jashtë Spaku po shihet si rajon i cili potencialisht do të jetë serbo-shqiptar. Gjithnjë duke pas parasysh që në të do tjenë edhe Bosnia, Malizia, Maqedonia, Veriut e këto tjerat, mendoj që një prej kështu politikave që më së pak të pajtohet me të, është politika aktuale në Prishtinë, që mendoj që është gabim i madh. Dhe më thonë, dhe kjo këtu mund të flasim tash jo vetëm për, si të them kështu, mënyrën se si e kemi perceptuar ne politikën për një kohë gjatë, basi kjo ka të bëjë edhe me karakterin e kryeministrave që e kemi. Mirë po, mendoj që qëndrimi aktual i Kosovës ka shi idesë Balkanit të hapur, i cili po i ka 100 mijë panjohura e rreziqe, është absolutisht i dëmshëm për zhvillimin e shqiptarëve në përgjithësi, sepse Kosova, pjesë e Balkanit të përbashkët, i nënkupton dy gjëra për mendimin tim. Një, e krijon mundësinë për të lloj bashkëpunimi ekonomik, i cili pastaj do të ishte i pandalshëm në çfarëdo forme që ta trajtojmë atë, dhe e dyta, e dobëson Tiranën si njërën prej qendrave të rajonit. Se nëse Tirana sot mund të flasë vetëm për shqiptarët e Shqipërisë, jo edhe për të tjerët jashtë kufirit, natyrisht që në raport me Serbinë do të jetë shumë më e dobët, e cila flet për të gjithë serbët. Pra nuk ka qëndrim të qeverisë në Beograd, të cilët serbët në Banja Luka i thonë jo. Dhe shumë rrallë ka qëndrim të qeverisë në Tiranë, cilë shqiptarët e Kosovës i thonë po. Arsyeja? E vërtetë, kjo është problemi. Problemi është që ne në Kosovë, këtë po them, që ne do ta marrim parasysh, ne në Kosovë kemi krijuar një lloj identiteti politik ndaj të cilit ne po jemi pak më shumë besnik se sa që mbas e kanë prit ata që kanë konceptualizuar. Arsyeja është qartë. Arsyeja është qartë, për arsye se shteti serb realisht është për kujdes për secilën pjesë të serbëve kujdes. Shteti shqiptar është për kujdes për ta. Po shteti shqiptar nuk e ka, është për kujdes, po nuk ka pas fuqinë, sigur se shteti serb të jetë prezant. Po veçë, këtu jam dakord, po për mua pyetja është edhe po ta kishte pas fuqinë e kishin pranuar. Aja kemi pranuar na realisht kryeministrin shqiptar, na tregoj se çfarë bëjnë në Kosovë. Pavarësisht kush ka qenë kryeminist në Tiranë, pavarësisht kush ka qenë kryeminist në Prishtinë. Se kjo që po e shohim sot, nuk është që po ndodh vetëm sot. E kemi pasur edhe historikisht nëpër faza të ndryshme. Tash e ka marrë në shpërfaqje pak më të madhe të kundërshtimit. Është bërë dukshme edhe lezhshme. Është më dukshme, është pas edhe për shkak të karakterit kryeministit tonë, është më verbale, është më brutale do të thosha. Po shet tash se këtu ka me këtu jam kritik ndaj Kosovës, ne çepo të tregoj pse. Për shembull qendrimin që ka aktualisht qeveria e Kosovës dhe pastaj njerëzit që pajtohen me të, ka shi idesë së Open Balkans. Po e shtroj me qëllim këtë problem se mendoj që është përfaqësh. Ideja është që ne nuk duhet bëhemi pjesë e kësaj sepse kështu na gllabëron ekonomikisht Serbia. Pra argumenti është ekonomik. Dakor, ta zëm që është kështu. E njëjta qeveri pastaj thot për idenë e tregut të përbashkët rajonal, cila është pak a shumë e njëjta që që e pranon atë. Pra atje e pranon dhe këtu se pranon. Nga perspektiva ekonomike, që s'ka kuptim. E dyta pastaj, si mund të themi ne që po friksohemi nga integrimi ekonomik rajonal për shkak të fuqisë ekonomisë Serbisë dhe me të njëjtin fjali, themi që do të bëhemi pjesë e ekonomisë evropiane ku nuk i friksohemi fuqisë ekonomike gjermane. Atëm nëse ne nuk mund të garojmë me Serbinë, apo na merr mendja që mund të garojmë me Gjermaninë? Absolutisht jo. Dhe këtë të mendoj që ky lloj kundërshtimi nuk vjen për shkak të argumenteve të mbështetura, po vjen për shkak të një kështu konflikti që kemi ne e që është mendoj në konflikti thelësor. Kush është qendra shqiptare? A është Prishtina, a është Tirana? Piemonti është ndoshta pika kryesore e debatit tashëm, po kjo nuk është për këtë temë, por edhe një tezë. Jo, veç, a di pse po përmendi? Se unë mendoj që përmes kësaj gare, që natyrisht gjithnjë ka reflektimin ekonomik. Ne jemi duke e bënë një gabim të madh. Cili është gabimi? Gabimi është që gjeneratave të reja, kryesisht studentëve këtu, që janë në Tiranë sot e atyre që janë në Prishtinë, ne asgjë nuk u ofrojmë pos mjetet, mekanizmat e identifikimit negativ. Pra ne jemi shqiptarë sepse nuk jemi kësi, nuk jemi serb, nuk jemi grek, nuk jemi ajnë, nuk jemi kjo, nuk jemi kjo. E mendoj që edhe përmes ekonomisë, dhe mbase ekonomia e cila do të prodhonte mirëqenie sociale, ne do të fillonim ta konceptonim identifikimin pozitiv. Pra ne jemi shqiptar sepse në 2-3. E jo jemi shqiptar sepse nuk jemi në 2-3. Dhe mendoj që kjo e ka edhe reflektimin ekonomik. Pse e ka reflektimin ekonomik? Sepse realisht e identifikimi negativ. Identifikimi negativ dhe frika që e kemi në përgjithësi nga bashkëpunimi rajonal, po flasë në këtë rast, e tregon se sa mosbesim të thellë kemi ne në aftësitë tona.
dhe ekonomia nuk zhvillohet përmes perspektivës pesimiste, se si ne nuk mundemi. Ekonomia zhvillohet vetëm përmes perspektivës optimiste, si mundemi. Dhe kush jemi ne që mundemi, ne jemi këta shqiptarë që do ta bëjmë këtë. Profesor, shumë fundit. Shumë interesante. Jo, un jam dakord me atë që argumenti që është paraqitur kundër Ballkanit të Hapur është tmerrsisht i dobët, është kontradiktor në vetvete, është alogjik, sepse të gjithë kanë pranuar idenë edhe në kuadrin e Berlinit, nismës Berlinit, gjithë ideja është krijoj një zonë përbashkët në Ballkan. Nëse ti e pranon këtë lloj ideje, atëherë Ballkani i Hapur nuk është gjë tjetër. Në fakt, ajo që un jam kritik ndaj Ballkanit të Hapur është vetëm kjo, që meqense nuk po bëjmë dot zonën ekonomike të procesit të Berlinit për shkak të problemit që kemi me Kosovën, me Serbinë dhe me Bosnjën, atëherë po bëjmë si alternativë një grup më të vogël të atyre që e pranojnë. Dhe kjo në këtë kuptim, në pamjet parë duket komplementare se Ballkani i Hapur është në thelbin e vet siç është procesi i Berlinit, ama në procesin e implementimit në fakt është kundërshtar me të, sepse ata që s'duan të marrin pjesë i lë jashtë dhe ata që duan të marrin pjesë i fut brenda. Në këtë kuptim, domethënë logjika unë nuk jam dakord, domethënë që ta përjashtosh pjesëmarrjen thjesht me logjikën që si bëj dot ballë konkurrencës, sepse ajo që të pret njëri është konkurrenca dhe e dyta si mund shërosh ti ekonominë nëse nuk hapesh, sepse po s'u hape, si do shërohet trupi i plagosur në një vendi. Kështu që nga kjo pikpamje nuk bën sens. Ama ideja është që nga pikpamje prioritetit politikës publike në Shqipëri dhe në Kosovë, shikoj që bashkëpunimi Shqipëri-Kosovë duhet të jetë parsor. Sepse bashkëpunimi jon do të na bëjë aq të fortë sa që përballojmë ato presionet e konkurrencës. Nëse ne e lëm këtë dhe neglizhojmë dhe nuk e quajmë këtë problem, atëherë hym të dobët siç tha Visari me të drejtë, ne hym shumë të dobët, hym si segmente të dobta dhe të shkëputur nga njëri tjetri. Dhe kjo nuk na jep as forcë dhe në analizë fundit do të dëmtoj edhe interesat e tanishme dhe afatgjata të vendit. Prandaj pra nuk mundet të anashkalojmë problemin meqense se zgjidhim dot me njëri tjetrin, bëjmë sikur nuk e kemi këtë problem. Jo. Kjo nuk është zgjidhja. Zgjidhja është që ta lezosh problemin dhe të japësh rrugë zgjidhje. Të krijosh ekipe pune të përbashkëta në Kosovë, në Shqipëri dhe ta bësh ata agjendën realisht dinamike dhe punuese. Dhe ky ishte debati më shumë për problemet të cilat të dy vendet i shkaktojnë ekonomisë dhe njerëzve që dëshirojnë një ekonomi të lirë. Profesor Selami Xhepa ishte bashkë me Visar Ymerin dhe me studentët e UET-it. Shikuzve të ABC-s dhe të shtatshit në Shqipëri dhe Kosovë, një takim të arshëm i cili ka të bëjë me shëndetësinë. Dy njerëz të cilët do të flasin se çfarë probleme ka shëndetësia në Kosovë dhe në Shqipëri, sa shumë lek harxhohen edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, kalojnë shifrën e 250 milionëve në vit, dhe të gjitha degët të cilat në një mënyrë apo tjetër, do duhet ishin përbashkëta, harxhohen pa fund lek duke i ndërtuar të veçanta. Edhe do të jetë një prej temave të cilat është ndoshta më zgjenyese, dhe së paku këtu kanë mund të bashkohen për degët të cilat janë të shtrenjta dhe të pamundura dhe kanë mund që ndërtojnë koncepte komplementare. Se sa larg jemi, do e shohim e pa sot, por do e shohim edhe javën e ardhshme. Miru pafshim.